Juliana akuzoi për para borxh, stresi përgjigjet sërish. Hajde merri forca e femrës. Komentet virtuale me stresi dhe Julianës nuk kam fund. Pas deklaratës e Julianës e cila e quajti stresin gënjeshtar duke akuzuar se ai nuk i ka dhënë paratë që i kishë premtuar, ky fundit ka reaguar. Përmes një Insta story stresi tregon se paratë sipas Juliet i ka borxh. Duke qeshur, ai e kthen kamerën nga tavolina ku ka rreshtuar paratë. Gjylfidane, eja, t'i jap 30.000 euroshën që t'kam premtuar në Big Brother dhe je forca e femrës shqiptare mbështeten tek ty dhe tek qeni autostresi në video.